Sot për në dhe fizikisht kam dërzu kërkesat për rritje të pagesës së ndrimeve të natës, pagesën e rrezikshmërisë në punë, pagesën e punës gjatë fundjavës dhe orëve shtesë për infermierët. Sa për opinion, me ditë një orë punë natë për infermierin paguhet 0,65 cent. Ju është bashkuan të një infermier tjetër? Në grevë për mundon. Në grevë jo nuk jam bashku. A i keftu? Po, i kumftu. Këtë grevë i kumftu. Profesioni infermierit është profesion human. Ne nuk muna me aleju vetës me ndëshku qytetarin për shkak të pasivitetit të klasës politike apo persona përgjegjës. Greven nuk do të ndali deri në realizim të kërkesave edhe po ketë pasoja fatale personalisht për mua fizikisht.